الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، تندروا جمالي يمي دوك ثكسور دليمت أبسنتار كرشت تيرا بزور نفيال الله جل جلاله نسولا الحج اجتباكم الله يكا دلور يوفا اما چka jemi dëlluar të ndëruar që më të li prej të tjerëve, përmendëm se këto dëllime nuk janë për të nëzit krelartësit e kënjeri ju, e asë për të nëzit të krelaritë të tepërt, por se dëllimet janë për ti ndarë vlerat, e pastaj Allahu Gjellë Gjellalu gjikon në mes të robëve të vetë. Andaj përmendëm se muslimanët besimtarët dëlluar nga të tjerët një, me besim të shëndosh. Ne musliman e besojmë Allahun si kur kush dunja, plot e besojmë Zotin, ama me besu Zotin pa shirk, pa i bërë tak, me e besu këtë emra dhe cilësit, me besu se është Zotin cilën ka kriju neve, dhe me e larta këtë kësaj, me besu se këj Zot është i vetëmi që meriton adhurimin. Me këtë dalohemi, dyta dalohemi me namaz, adhurimi më i veçanti muslimanve, e treta dalohemi me moral, e katër të dalohemi me zëqar, me bujari, me dhënje, me pa monopol të pasurijës, o shpërndarit të pasurijës. Pastaj dalohemi, thamë se dalohemi me dije, si përket muslimanit mu kanë ignorant, i padishëm. Dalohemi me mentalitet, ne ndryshe mendojmë, ndryshe logikojmë, ndryshe arsjetojmë gjërat, ndryshe punon racioja jonë dhe ndryshe punon e të tjerëve. E nga dallimet më të veçanta që i kanë theksuar sahabët dhe tabiinët dhe tabi tabiinët ka qenë se ne dallohemi me vepra. Kurani ka arë si udhëzim dije dhe vepër. Dijen Allahu e ka theksuar për një grup të veçantë të njerëzve, pa i fetum minkum, një grup mi juve, a veprën e ka shpërndarë të njerëzit. Nga se vepra është ajo më të sinë ti e blenë gjenetit, a dija është ajo me të cilën ti udhëzohesh për me e bo veprën. Andaj Allahu Gjellë Gjellalu i ka dalluar besimtarët me vepra. Sahabët ka qenë njohur mesin e tyre dhe të tabiinët, se imani është fjalë dhe vepër, fjalë e gjuhës dhe vepër e gjymtyrve. Andaj ne dallohemi me vepra, por jo me çdo vepër. E përmendëm më para vepra e mirë, me kushtet e veta. Pastaj kjo vepër mos të kërkosh problemin në dunja. Pastaj kjo vepër dhe bëhen sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kështu me radhë. Dhe prej dallimeve të kësaj vepre, cila është se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që veprat mos t'i kushzojmë dhe mos t'i kufizojmë me vogëlsi dhe madhështi. Për shembull, ka transmetuar Imam Muslimi nga Ebi Dherri radhiyallahu an se ka thënë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Ka thënë alayhi salatu wassalam, vini re kësaj, mos e përbuz, mos e nënçmo asnjë vepër të mirë. Mos thuj si jam unë kjo punë vogla për mua. Këtë mendësi e ka thyrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mos thuj jo be bërëm diçka më të madhe. La tahqiranna, kanë dhënë dietarët në komentin e këtij hadithit, pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e ka përdorë në gjuhën arabe të rajtën më të fuqizuar për ndalim. Se i thonë gjuhën arabe la tahqir,
Peygamber ka bo la tahqiran. Asesi mos gabo me nënshmudën i pun. Pastaj e ka theksuar fundin e hadithit dhe ka thonë shejë e pashquar çka të dëbjerë ndërmend nga veprat e mira në listën e gjatë të veprave të mira. Mos thuj jo kjo e vogla për mua. S'ka e vogël për mua. Mos gabomi në çmu veprat. Bëj çka ke mundësi mi bë. E dyta, ka transmetuar Imam Muslimi radhiyallahu Imam Muslimi rahimahullahu nga Aisha radhiyallahu anha se ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë hadith e habbul a'mali ila Allah, veprat më të dashura te Allahu cilat janë? Ha? E ha aqalluha adwamuha wa in qall, ajo që më gjata dhe nëso pak. Pra bëje vazhdimisht veprën e mirë, mos unal, me këta dallohemi. Edhe nëso pak, edhe nëso është pak. Tha transmetuesi Al-Qasim ibn Muhammad, tha ndërsa nana jon Aisha radhiyallahu anha kur e mirë keni punë s'ju dajke. Kur e ka bën punë të mirë, s'ju ka dhënë deri në frymën e fundit. Kjo është premencies, pra vepra e mirë të na dalohet me këto. E para, mos gabomi në çmu veprat e mira. Deri sa ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam, prej imanit është edhe me largu pengesën për udhe. Dikush thotë po unë s'jam për këtë punë. Po kjo për imanit. Nuk ka mundësi dikush me pas iman e mos mi pengue vepra e keqe. Nuk ka dikush mundësi me pas mi vlu imani mrena, vetëm se çdo të mirë do me e bë. Çdo të mirë do me e bë. Andaj e para, mos i nënshmo të mirat. E dyta, vazhdo, mos unal. Ndërprerja është alamet i keq. Ndërprerja është alamet i keq. Qka ta lejë sëra dhe sëram? Mos e nal, edhe nësë nga pak. Mos e nal, edhe nësë nga pak. Andaj Allahu Gjele Gjelalu e kritikoj një njeri në Kur'an, i cili kishte dhanë një kohë të caktuar, pasta e ka ndërprej. Ata kalile, ka dhanë pak, pasta e ka ndërprej. Mos e ndërprejve për në mirë. Dhe e treta ka të shkëtu imam Tabarani në muëgjemin e tina nga pejgamberi jonë sallallahu aleyhi sallem, se ka thonë aleyhi sallatu sallam, inna Allahe azza wa gjell, Allahu azza wa gjell do që kur njani pi uve të bojë një pun, ne të bojë mirë. Ma i menë që të tri hadithet pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, këto janë boshti me të cilën e muslimani kur nuk dëshprohet nga vepra e mirë. Se? Mos e nënçmas një pun. Mos të ju në jam maj masë kjo puna. Nuk ka njeri, ma e men të ndërruo që më të lije, nuk ka njeri, sa do që është i madh, e që do një pun, sa do që është e vogël për i të mirave, këtë jetë ma i madh sa jo puna. Me shartë, nësa jo puna është e mirë, s'ka do një njeri që jo, thotë, shiko, musum takon kjo, a vepër e mirë po, takon. S'ka vepër të mirë që nuk takon. Andaj shiko për nga veri jo, sallallahu alaihi wasallam, e përmendi largimin e pengesës nga rruga. E veti një ditë për ditë dhe Bilalin radiallahu an, tha o Bilal, ti kumni në allët në gjennet, kumni e që ti hezë në gjennet, Allah në bof nasib gjennetin, ja Rabbel Alemin. Tha, me qka e ke fitu kalzon? Për nga mësëm, e di që janë pes vakli, e di që janë musliman që agjeron, e di që ka po haq, i din për mësëm të qitësi, por donë të me enzirë një diqka tjetër për tina. Tha o Bilal, qka pan ti? Tha vallaj, ja Resul Allah, si kitë musliman, tha por se, seher që i marë abdes, i fali dy reqate. Seher që i marë abdes, i fali dy reqate. Na file. Qka ta për jamësa me këto, me këtë vepër. Dikush e ka një punë dvogël, po hitë se nalë. Dikush e ka një sadaka dvogël, po hitë se nalë. Allah u gjitha përshkak vazhdim shmëris dhe përshkak mos në nëshmimit veprës, ja ban kabul. Dhe e treta qka tha li salatës selam, tha, kur ta bëjsh një punë, ban e mirë. Mos e ban shkele shko. Allahu nuk i do veprat që kene shko. Kur falësh falu mirë, kur të gjërosh a gjëro mirë, kur të bash haqë banë mirë, kur të gjipë sadaka banë mirë, mos e përmen, mos i ranon njerëzit. Kur të bash një vepër, banë mirë. Kaullum ma'rufun, kajrumin sadakatin, kaullum ma'rufun, o ma këfiratun, me thani fjalë të mirë, apo me ja falë dikujt një gabim, është ma e kajri se me e bani sadaka, e me azon kryen. Andaj vepra e mirë të ndëruar që më të litë të ne, nuk kujzot tjetë e madhe, jere tjetë e vogël. Nuk kujzot që në periuda, vazhdimisht, edhe nuk kujzot me qëfar. Vepra e mirë nuk banë me thanë, për shemull, pe baj, mas i koka me e baj, jo, baje mirë, atë kane, baje mirë, se Allahu e donë me përsoz veprën. Tjetra prej dalimeve të veprave cilat janë,
Të ndëruar gjëmatli, ne e përmendëm shpërblimet e suneteve. Farzët, të ndëruar gjëmatli, nuk përshkruhen në Kur'an me detalët e shpërblimeve. Ska detalë, kush e falë që shtu farzin, e ka që ta. Por të farzë është një rëndësi shumë e madhe. Farzi ka përparësi para kretve. Andaj fillimisht farzi pasaj të tjera. Farzi është pjesa që Allahu e ka kërkuar nga robi detyrimisht. Detyrimisht. Dhe kjo shpesh ndodhë të na e shofë në përshimu në Ramazan. Edhe jashtë Ramazanit. Shofë në përshimu njëri falë të ravis e falë sabajt. Nuk kjo është paregullësi e madhe. I bandi sa vepra janë na file ndoshta. Kur vjenet e farzi se ban. Jep ndoshta do njëherë sot e ka. Kur di vjenet data zeqat i do t'ja unës jep zeqat. Po s'ka kuptim kjo. Nuk ka kuptim. Kuptimi i veprave nisë mi farze pa, nisë me farz. Allahu Gjelle Gjellalu e afron robin me farze. Ka thonë pengamber a.s. Në hadith që janë zirë iman Bukhariu, se pengamber a.s. ka thonë hadith, ka thonë Allahu të bare kjo vëtjala, nuk afrohet robit e une me diçka ma shumë se sa me farz. Farz, ta ka bo farz. Farzi am, mbi gjitha. Mbi gjitha. Farzi kur nuk zinjët me na file. Zban me farkue, me thonë, ja që ta, jo, mëse angulfat as një farzit me kur gjahis. Baje farzin, pasaj të tjera. Andaj, rendit i veprat, kjo dhe ty. To tjera që të mu i baj, me lejnë Allahu Gjelluala. Ama farzin bane, sepse me farz e kalon vijën të Allahu të bare kjo vëtjala. Kjo është ajo të zënduti, kemi parasysh në rënditjen e veprave dhe e fundit, të ndëruar xhamatli, megjithëse vepra në Islam ka shumë cilësi dhe detare me të cilat dallohet e që ne po mundohemi të theksojmë ato më të veçanta. Vepra në Islam, të ndëruar xhamatli, te na muslimanët nuk kujzohet me këtë çka i kemi, po edhe ka një shtesë. Të jetë mirë, të jetë sinqert, të jetë me sunet, farzi përpara, të jetë përsosur, mos të nënçmohet, të jetë vazhdueshme. Mirë, ka një shart. Është të bëhet kabull. Derti muslimanëve të parë kanë ardhur nga shumë sahabët pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që kanë thënë, na nuk e kishmi gajlën e punës. Na e kishmi gajlën e kabullit. Sahabët nuk janë kanë pjatë saj kategorie që kanë thënë, a farzon apo hajt me nona? Jo, jo. Ato si kanë bërë kështu punë. A e ka caktuar Allah po, bëhet kjo punë, kryejmë kjo punë. Te ato kanë një tjetër, cila është akon ajo? Kabulli. Te nën Islam o diçka e cila a e ka bërë Allah i kabull. Pse? Sepse kabulli nuk mbarët vetë nga e jashtë apo nga e mrendshmja. Nga sinceritetin, nga bështetja e zemrën, nga përullja e zemrën, nga shumë faktorët e cilat ti nuk ishe. Andaj të e gjenë në Kur'an, Allahu Gjelluala shpesh i shkoqit disa pjesë nga historia për nga mërve, ato më të rëndësishme ndër tyre, në surën e Al-Baqara, thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim. Thot Allahu Gjellë Gjellalu, kur Ibrahimi e ngrit të qabën, e ka ndërtu qabën, për fillim, bashk me djalin e vetë Ismailin, që kanë thanë, Rabbena të kabbel minna, o Allah pranoj e për neve, banë e kabul për neve, se ti e ai cili dëgjën edhe ai cili di. Të nëruar që mërli, a ka vepër, matë madhe, që ka bo Ibrahimi a.s. se sa ndërtimi qabës, me miliona dhe miliarda musliman që falen, këtë këthejnë në qanera. Aje kanë ndreq i pari. Në qabën veç me pa, ta kënaq shpirtin. Allah në mundësof me pa jarëb belalemin. Dhe me bo tavapta, dhe me bo umre, dhe me bo haqë. Veç me e pa. Po musliman anë kanë botës këthejen ka qabja. Ibrahim e kanë ndërtuë. Me gjitha ta. Në qabët të ndëruar që më të litë, gjdo vej për e mirë shumë pishohë. Gjithashtu dhe keqja. Mirë po, gjdo vej për e mirë sa e madhe. Aje kanë ndërtu vetë. Kitë në ndërtime ka pas një tutë, ka thonë Rabbena të kabbel minna, o Allah banë kabul. Na shpesh i bojnë a puntë, por nuk e kemi këtë frikën, o Allah banë kabul. Shumë më nënsi që ta bajsh veprën, e pas tajsh ta kurorzosh, ta lyesh me atë matë mirën, o Allah banë kabul. Unë e umunova me këtë takatin tem, me këtë mundësit e mija, me këto dopsit e mija, banë ti kabul. Banë kabul me kabulin tanë, si kur që tha Allahu të barek e vëtjala, për Mërjemën a.s. Fëtë kabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin, Allahu e bani kabul me kabul të mirë. Allahu i bëf kabul veprat tona, i pranov veprat tona, në mesin e rabbe të zotit, në mesin e muslimanve, në mesin e besimtarve. E lushim Allahu të barek e vëtjala, që Allahu në mundëson me bëf veprat të mira.
si që është i knasht Allahu subhanahu wa ta'ala. Na mundson Allahu gjele gjelalu që të punojna me sunetin e Muhammedi s.a.sallem, me udhëzimin e Muhammedi s.a.sallem. E lusim Allahu në të bareke wa ta'ala që Allahu t'i pastron zemrat tona, t'i pastron nga likësia, ti pastron nga zilia, ti pastron nga shirku, ti pastron nga hipokrizia, ti pastron Allahu xhelalu zemrat tona nga gjithçka që ka mundësi me idhnuë Zotin ton te bareke ve teala. Lutim Allahu xhelalu që Zoti on te bareke ve teala na mundson që të jetojmë me Islam, që të frymojmë me Islam, me të dorëzojmë amanetin Allahu xhelalu me iman. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل الإسلام والمسلمين، اللهم صل الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح شأننا وأصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.